ka një arsye të panjohur Alibeajt, nuk i buron nga vetja këtë që thot. Në vizitën e para dy javëve të Zotit Escobar, një në tre pikat kryesore që ka diskutuar me Edi Ramën në takim, me Alibeajt në takim dhe me Metën në takim, është një pikë e cila nuk është thënë. Pra pika e tretë në agjendën e diskutimeve me dyert të mbyllura ka qenë pyetja e Escobarit ku i gjen financimet dhe të ardhurat të Sali Berishës. Tani Enkelida Alibeajt frymëzohet nga kjo pikë dopo që shikon që amerikanët po investigojnë për këtë pjesë. Dhe sulmon në këtë. Unë mendoj që Alibeajt e di shumë mirë që Berisha nuk ka nevojë ta mbështesin këta katër oligark. Se Berisha dhe Meta janë më të pasur se sa këta të katër. Dhe nuk ka nevojë për paratë të tyre. Unë nuk mendoj që Meta dhe Berisha kanë ngelë për 100 mijë euro. Në qofse Berisha dhe Meta... O, dhe ata nuk japin 100 mijë euro. Në qofse Berisha dhe Meta do kishin ngelë për 100 apo 1 milion euro, do kishin dalë nga politika sot. Një nga problemet që këta janë politikë, është sepse sot ndërtimi një lëvizje politike dhe një partije që të marë pushtetin, kërkon në resurse financiare 1 milion herë më të mëdhase për para 30 vitesh. Jo për para 30, po për para 15 vitesh mund të futesh në politikë me 100 mijë euro. Aktualisht duhet të kesh bankën e Zvicrës që të konkurosh Ramën, Metën dhe Berishën. Bankën e Zvicrës. Të bankën fituse, jo atë që falimentoj. Historia ka treguar që partitë cilat hedhin edhe 10 milion euro mund të nxjerrin vetëm 3 deputet. Pra si janë asgjë. Pa konsiderueshme në skenën politike të Shqipërisë. Pra që të rivalizosh këta tre dinosaur të politikës, do duhet banga e Zvicrës dhe nuk bëhet, nuk është pyetje paraja me këta. Dhe kush mendon se po i krijon probleme, se po nxjerr tre emra biznesmenësh, nuk mendoj që dëmtohen. Fund të fundit, financimi është i lirë. Unë nuk mendoj që të amerikanët po investigojnë se kush e financon Berishën. Ndonë sa ata kanë marë kontakt edhe me biznesmen, sa për tjeni. Amerikanët kanë marë kontakt edhe me biznesmen të cilët dyshojnë që financojnë Berishën. Po kjo është, mendoj, prape parëndësishme se nuk zgjidhin asgjë. A kanë kërkuar, do thënë, ata kanë marë kontakte dhe besoj kanë kërkuar që të mos financohen, a vetëm kanë bërë pyetje? Po, nuk besoj të mos financohen. Që mos financohen. Problemi është që Amerikanët e kanë në agendë dhe kanë një plan B. Kush është plani B? Po ta vini re, kanë pasur dy lista Amerikanët. Një listë departamentit shtetit dhe një listë departamentit tesarit. Një pjesë të personaliteteve i kanë shpallur në ngrata, një pjesë tjetër kanë dhirë sekuestro të aseteve dhe të kontove bankare. Për Berishën ka funksionuar vetëm lista e parë, nga departamenti Amerikan i shtetit, jo lista e dytë.